Iya. Spade med knokisarna. Kan du att kona vet du? Kan du att kona? Det stämmer för kvischer, vad det säger Bjerke. Katonarian skal på diskosen spille en kadale baba masmeni med bomeni bohet nomi kasset rypis og din imanas momi delt på balkoni hint på jomi kjøkje. Katonarja. Noten appet mshef paska doll, me sigurie paska gjet një djoll. U bo më njës halos u këthy, si djen shpi ka me durka me jathy. Kyke babaj. Katonarës. Deri në mëngjes, porin diski, era vodka, era viski. Kuku për neve që kera të lashe, në u bon që i ka droge rashe. Këke nona e Katonarës. Alo, spanjol? Soy una triquila mentira, si. Zer, ku je vre? Aje gjall! Aje gjall! Adin mëre sa molli ku ku. Adin molli sa më ka mor. Molli më ka mor. Moje qpi zun grit flamuri, dorësëm të madhe ne pëmbojmë. Edhe në nësë bëjë qeshë nuri, djallin sa të pojmë. Më flamuri të mojnë. Ku ka të fry këgja? Êshtë timra. Ve që shkem të nejtë, që shkem të nejtë ve shkër të nëllë. Katonarja, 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 jeje. Ta i me dhe të tishë bua, të jo e një mirë që në valoj këtë adon me dhe i s'ka njo. Kuj ke vesh dispanim, në kërë. Hajde të ngej. Jëtë me. Këllë mërë të këtë veshë një stë nëshë, ishtë do një përgami ri. Klanë Kosovë. He.